Banorët e Urikumit kanë rinisur protestat duke kërkuar pronësin bitokat që kanë marrë me ligjin 7501. Ata pretendojnë se njerëz të mbështetur nga qeveria po u grabisin pronat. Dhe kërkoj tokën se ma ka dhënë ligji. Kërkoj që të mbyllet ky fund tranzicioni i vështirë. Ish punojnësve të ndërmarrjes buqësore, kësaj radhe u është bashkuar edhe kryebashkiaku i ri i Urikumit, Gëzim Capo, i cili i cilëson të drejta kërkesat e banorve dhe i bën thirrje qeverisë për zgjidhjen e problemit. Ngjasja e zgjidhjes së problemit i ka çuar njerëzit që të vazhdojnë protestat. Por për momentin unë ju premtoj, ka premtuar dhe fushatë vëllëmeve të thotë që pronat e tyre nuk janë të rrezikuara, por janë të bllokuara, kështu që duhet se s'bën zgjidhje ligjore. Prej 2 vjetësh banorët e Urikumit kanë protestuar për certifikimin e rreth 450 hektarëve tokë buqësore që kanë në përdorim prej vitesh. Në disa raste protestat kanë degeneruar edhe në përleshje mes banorëve e forcave të policisë. Situata në qytetin Bregdetar u tensionua rreth një vit e gjysmë më parë, pas nisjes së punimeve për një bllok të ri banimi.